Aktivistë mbështetës televizis Vetvendosja janë mbledhur para gjykatës së Tiranës me kërkesën për të lënë të lirë 11 persona të arrestuar nga policia gjatë protestave për shembin e teatrit kombëtar. Tubimi kundër arrestimit të aktivistëve, mes të cilëve edhe Bojken Abazi, drejtues ekzekutiv i Vetvendosjes, vazhdon edhe në këto momente teksa në gjykatën e Tiranës po zhvillohet seanca për masën e sigurisë për 11 të arrestuarit. Për të kërkuar liri për mbrojtësit e teatrit kombëtar, ata që në këndvështrimin ton, por edhe në bazë të provave, janë arrestuar dhe po mbahen në mënyrë të padrejtë. U bë në mënyrë të njanshme, në mënyrë tinzare, pa lejuar një dialog, i cili është dhe themeli i demokracisë, sepse çfarë do ishte, sa brutale do ishte ajo demokraci, në qoftë se me pretendimet se shumica vendos në mënyrë arbitrare, në çfar demokraci e rojmë. Para nisjes së seancës ndaj të arrestuarve, të cilët akuzohen për kundërshtim me dhuni punojësit të policisë së rendit publik dhe pjesëmarrje në grumbullime të palishme, reagoi edhe presidenti i Republikës. Në një postim të tij në Facebook, Ilir Meta shkruan se të gjitha arrestimet, ndalimet dhe procedimet për mbrojtjen paqësorë të teatrit kombëtar janë politike. Vetë operacioni, thot kreu i shtetit për shëmbjen e teatrit kombëtar, ishte kryevepra e zgjesimit përfundimtar të çdo iluzioni për ekzistencën e shtetit të së drejtës në Shqipëri. Presidenti mbështetje që të lirohen të burgosurit politik në Shqipërinë e 2020-s. Ndërkohë, në pasdite e sotme në 17:30, Aleanca për mbrojtjen e teatrit, e mbështetur nga Opozita e Bashkuar, ka thirrur protestën e dytë në sheshin para Ministrisë së Brendshme.